Kjo mu m'i përngjan asaj mizës. Thojshin, buxheti i shtetit do të bëhet ma i madh se bruto produkti vendor. Çfarë hajvonash? Ka kalu koha hajvanatit. Ktu qysh e dini edhe ju vetë, LDK-hi edhe PDK-hi janë bashkë në koalicion. Na rastis të dëgjojmë naj udhëheqës të LDK-hit që thotë se po i pëlqen populli, a populli ka simpati për ta, kjo mu m'i përngjan asaj mizës, mizës që thoshte, kudo që po shkoj, po më presin me duartrokitje. S'di si me jau shpjegu, ndoshta pak e keni ndje edhe ju vetë, po është intoksiku atmosfera shumë. Ka shumë xhelozie, inate, cinizëm, shumë më shumë se ide, punë, pasion.